Rike Roqi, ish banore e Big Brother, do t'jetë këtë sezon në Big Brother VIP, por modelja nuk e ka nisur dhe është mirë. Vlla i madh e kishte vendosur Rike në një vinç në lartësi të konsiderueshme nga toka, sfidë të cilën Rike mezi e përballoi. Teksa kishte ngrirë nga i ftohtë, Rike a bëri thirrje që ta ulnin poshtë dhe të futej në shtëpi, por kërkesa e saj nuk u mor parasysh. "Ju lutem, nuk ri dot, do ju denoncoj," tha ajo, teksa po shpjegonte se duart ishin ngrirë së ftohtë. Por atje vjen dhe reagimi epik i Ledionit, i cili thotë: "Aman të keqen mos."